Franc do më mu. Linda. E dhushim për soj. Shrujtëzaj situatën, sa në kështu folë kërë me Sandin. Po. E njën mes. Qa mi thonë? Shki qaj thuve, shrujtëzaj kape më bënë buci për vete. A folë Sandi as folë? Të donë në të tutit. Po të të pi Sandin. Jo me ty moj me folë. A po, okej. Nga më ti këtë. Falër na. Pranoj ndjenjat. Që da ndjenja më ne? Për Sandin. Po çfarë ndjeni Allah hilje? Pranoj vetes. Po çfarë ndjeni apo çfarë? Pranoj. Po çfarë pranoj, mos kam ndjeni. Po ti pranoj. Mos um kam ndjeni. Ndjeni as um kam me për veten mund ndjeni. E për ato se kam zgudzem ja për mëna. Unë këtu. Do të amnen e kafshë bukur Santi. Jo, unë kam pjesë lojës, nuk zgudzem ja për mëna amnen. Pjesë lojës. Ajo është banore. Po po, pjesë lojës. Dhe unë nuk um kam me asnjë ndjen për vete. E li më për hall. Li, pranoje. Çfarë pranoj? Pranoj vetes o vllah. Mund të duash dy. Edi. Vesh kam pasyre me dalë vetës për para këtë. Okej, okay, që më bona pasyre jote, këshirëm? Ja, yes, s'ma në shakon. Pranoja vetës, sy të zidë zaqesin. Linda, nuk kam gjenja për të kanë, për vëndë në stëm jashtë. Nuk besaj. A, që s'besan të ty, bërë s'kam letë me në shtëme. Kështë më një mija, mund t'im gabim. Po normal që je gabim. Ara, e pse po rënti? Që më tiri, Alba? Se po rënti? Qështë të ti rënë edhe për ndjenja ndaj Sandit? No. Pikrish, bum! Bum! No. Kështu rënti? Ti e ki rënë në gjak. Bra. Ha? Bravo! Normal! Që ishë po më thua ashtë, po më ofendon ka që rënë? Nuk po të ofendoj, ti më rajt e shashtë po ti rolba dy herë më tanë. Hajgore, pjesë e shtë. Edhe ti hajgore po bënë për kur thu ti që s'kom djenja për Sandit. Hajgore të po se... Vërtet, është të vërtet. Ku pa ta lutim? Unë e kum ditë që e dëmë, veç që e dëmë që ka shumë që veshës me emnin e sojnë, a ka të cilë dhe shumë e veshë të këtë. Lutna, lutna. Shure, unë e ka puqit. O, gani Olanda. Gani suareka se me ndrejsat balkonit jem. A po, a? Dikur shuan e tjetë në buzë të të... O, ama, bra, ama, se të mërë. Shtu rënti. Ose bën hajgore për me zonë. E... Nalë. Pekolle pitë mi java, super shko a buë. Ka është të bëjë djolja? O, dalja, mama, shumë vishë. Se si kapitan, po është kapitan matë mirë që këtë bëjë bëjë, si qaj djolja që tje. Spja di janën, burri Lirionës. Ko është? Po është kapitan matë mirë në... Sënë të e gëmë, zonë. Post. Post, dhe? Post, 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 post. No, no, bir. No, bir i nane, se ke të dere, bir i nane. A i lena i sen, ordi të avi gjve? Kur është daj? Në së folin me ta. A në dhe zdo me thonë që zdo të milion ushqim, që ka me ongët. Njëra, ardi. Qështë po mërzet? Unë i vejt atë kretë. Qa po të apoj ka këj ma jo, fërti s'po të apoj ka kërkush. I vejt atë kretë, kush po dënë, zdo është një kërkush. Qështë po mërzet, ka brej, Se s'fol një bashkë. Se kam bolloj të dy. A në unë e folin për ti. Qa po do me thonë në mirdonit? Qa po du me thonë nuk e lejën të amera. Cëllën? Shaponina është lirë, dhe shka, o